Por për të diskutuar më shumë rreth situatës së pandemisë në Britaninë e Madhe dhe vendimit të qeverisë britanike për rimbylljen e pjesëshme dhe kufizimet orareve për disa biznese si restorantet dhe baret, kemi në lidhje direkte nga Londra zotin Naim Hasani. Zoti Hasani, përshëndetje. Më bëna përshëndetje për Euronews. Atëre, ju me profesion natyrisht jeni avokat dhe keni lidhje sigurisht edhe me përgjithësimet e fundit ligjore që po ndodhen atje, por më lejoni të pyes si është pritur vendimi i fundit i qeverisë drejtuar nga Boris Johnson. Të them të vërtetën, qytetarët britanik dhe padyshim komuniteti shqiptar që jeton në Britani sonte janë mbledhur në shtëpi me një dhe kanë dëgjuar kryeministin britanik me një habi, por besoj se nuk është e jashtëzakonshme masat tejet të rëndësishme, por edhe kufizuese për lirit e drejtat themelore të njerëzve në një situatë që jemi tejet të vështirë, dhe kjo të regon që qeveria britanike dhe kryeministri Boris Johnson ka ndjell këmbanat e alarmit sot për publikun britanik, por ndoshta edhe për të gjithë popullin dhe ullhejësit politik të gjithë Evropës, për një val të dytë me pasoja shumë të rënda që i ka noset jo vetëm Britanisë, por faktikisht kontinentit tonë, por edhe me gjerë. Ndërka që a ka patur reagime nga organizatat ndryshme apo shoqata, grupe interesi, lidhur me shkeljen drejtave të njeriut që ndoshta mund të shkaktojnë këto kufizime sërish të pjesëshme që do të vendosin nga qeveria britanike? Faleminderit, me lejet të them që masat e anënqura sot nga qeveria britanike dhe kryeministri Boris Johnson, fillimisht në parlamentin britanik dhe pastaj në përmjet një adrese të drejtpërdrejt televizive me kombin britanik, kanë qenë masa që janë miratuar nga si nga opozita, por edhe nga uhesit politik dhe nga Irlanda, Veriut, Walesi dhe Skocia, dhe janë masa të domosdoshme për të përballuar rrezikun real që i ka noset qytetarë britanik nga ky virus, nga ky armik i padukshëm, siç e quhet i kryeministit Tony Blair, kryeministi Boris Johnson. Ajo që është e rëndësishme, sepse kufizimi i këtyre të drejtave vjen në një kohë të jashtëzakonshme, në një kohë siç i referohet qeveria, asnjëri nga neve në jetën tonë nuk mund të mbajë mend një situatë të tillë, dhe këto masa janë të rëndësishme për të përballuar këtë situatë të vështirë, që mund të eskalojë, mund të shpërndahet edhe më e vështirë në muajet në vazhdim, por dhe kryeministri britanik ka bërë qartë se këto masa, pavarësisht restrikteve, pavarësisht kufizimeve që do të sjellin për qytetarët britanik, janë të domosdoshme dhe mund të shkohet edhe më tej në qoftë se publiku, një pjesë e vogël e publikut nuk bashkëpunon dhe i kundërshton ose i anashkalon masat e shpallura sot, dhe pasojat janë ligjore, pasojat janë me dyfishim gjobash, dhe me përsëritje të këtyre kundravajtjeve mund të ketë pasoja edhe më të rëndësishme. Për gjitha ta zyra, për të gjitha ta bizneset të cilet, sidomos në industrinë e mikpritjes dhe ndërtimit, që nuk i zbatojnë rregullat, mund të kenë një gjobë deri në 10.000 pound, edhe mund shkoj deri në mbylljen e bizneseve. Kjo, këto, më lejoni dy pyetjet, është interesante dhe shumë e rëndësishme kjo pjesë. Kjo gjobë në vetvete, a është proporcionale dhe nga ana tjetër, a konsiston sërish kjo gjithashtu një shkelje të drejtave të njeriut? Britania ka vepruar drejt për drejt në evidencat e shkencëtarve, në evidencat e shefit mjekësor të Britanisë, dhe bazohet në evidencat shkencore, të cilat thonë që virusi në këtë moment po përhapet në mënyrë të frikshme, sidomos në Britani, ku vetëm sot kemi mbi 4.932 raste të reja dhe 37 vetë që fatkesisht kanë humbur jetën, vetëm për sot, dhe këto masa faktikisht janë të domosdoshme. Bizneset duhet, si qytetarët, si bizneset, të gjithë duhet japim kontributin tonë në mënyrë që të mbrojmë sa më shumë jetën e qytetarëve dhe të mos lejojmë përsëritjen e një lockdownit të dytë, një mbyllje të dytë totale. Kryeministri Boris Johnson bëri shumë të qartë që në qoftë se masat të cilat parashikon qeveria dhe do të hynë në fuqi nga dita e 8, sidomos kufizimi i
e pubëve, bareve, lokaleve pas orës 22 dhe po ashtu shërbimi vetëm tavolin, në qoftë se këto nuk kanë efektin e duhur dhe qytetarët nuk bashkëpunojnë, atëherë nuk përjashtoj një, nuk përjashtoj ndërhyrjen e policisë për të zbatuar këto masa me rigorozitet dhe vendin e gjobave, dhe këto gjoba janë në mënyrë proporcionale në qoftë se qytetarët nuk respektojnë rregullat dhe nuk kanë konsiderat për jetën e qytetarëve. Boris Johnson e bërë qartë se një kollitje e një personi mund të jetë tekjeprurëse për një person tjetër. Faleminderit. Zoti Asani, ju falenderoj shumë për gjitha këto informacione që na përcollët dhe për këtë bisedë, e cila sigurisht që përqendroi në situatën aktuale në Britaninë e Madhe sa i përket koronavirusit dhe masave të ndërmarra për të parandaluar disi përhapjen e tij në të ardhmen. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit, natën e mirë.